subjekte tjera politike që kanë qeverisur në 20 vite qeverisin keq dhe jam mësuar vetëm ndosë dhe zonës dhe jone me hale që të vinë në pushtet. Dëgjo, për 20 vite që kemi qeveris në si LDK dhe PDK dhe Aleant, sigurisht që kemi pas edhe gabime, se ata që punojnë edhe gabojnë. Por shumë e rond, mës me punu edhe me gabu shumë. Nuk për mohoj gabimet e tona, se të ke fundit për gabimet e tona kemi marë thjesht rezultatin e që nuk kemi qenë të knaqëm me rezultatin e zgjedhjeve të 2021-14-kurtit, por është halo ma keq, mës me punu edhe me gabu shumë. Dhe kjo është qeveria e Albin Kurti që zero punë dhe gabime jashtë zakonisht të mdoja. Për çdo ditë ndodh një skandal në qeverisjen e lëvizjes dhe vendosjes dhe gjithë mediat dhe gjithë qytetarët e Republikës Kosovës se arzgjohen më gjatë, duhet me hap lajmet dhe me ndëgju se cili skandal ka ndodhur në qeverinë e Albin Kurtit. A kanë qytetarët e Republikës Kosovës mirëqenjen më të mirë me lëvizjen dhe vendosjen apo jo? Këto duhet me i bë pyetje qytetarët të cilët e kanë besuar dhe e kanë votuar, sepse unë absolutisht nuk jam befasu me këtë qeverisje. E kom ditë që kanë me këtë qeveris, e kom ditë që janë të mirë, e kom ditë që janë frigacak, e kom ditë që s'punojnë për të mirën e qytetarve, po e kom ditë që duan të vijen në pushtet për interesat personale të deputetëve dhe të ministrave të lëvizjeve vendosje. Kur jemi tek ministra e lëvizjeve vendosje, Hekoran Murati dhe para një ore ka bërë një postim në Facebook, e ka postuar edhe një fotografi me ushujza, edhe thotë se ushujzat të quajtro edhe shushunja janë parazit që ngjiten e trup të huaj dhe jetojnë duke ushqyer me gjakun që e thithin nga trupin e koqer dhe pak më poshtë thotë se ngjashëm për 20 vjet qeverisje të Kastës së Vjetër, zhvatës së Kosovës tonë janë ngjitur me 10 qindra ushqyza që vazhdimisht i kanë thithur gjakun për të ushqyer për vete. Dhe ngjashëm tani këto, kur këta ushqyza po hiqen një nga një nga trupi i Kosovës, i dëgjon Kastën e Vjetër, pra është fjala për politikanët që kanë qeverisur sipas për 20 vjet, teksa ulërin e bërtasin e akuzojnë se si vendit për i shkaktohet plag e gjakderdhe, për në fakt, thot plaga e gjakderdhe në rastin e ushujzës janë pasoja dhe njëkosisht të reguosi se trupi më në fund do të shërohet, prandaj edhe nuk do të ndalemi. Ushujza ma madhë është Hekura Murati dhe janë ministrat e qeverisë Kurti dhe në qovë se flasëm për 20 vitet e kalume, 20 vitet e kalume është punu dishka dhe këta të cilët sot kanë arë në pushtet asniherë s'ka ndërtu në këtë qëtetë, po gjithë shka kanë rënu, dhe nuk duhet ta komentoj, dhe më thonë deklaratën e Hekuran Muratit, sepse është një minister koti, që investimet kapitali i ka zero, që korupcionin e ka në kulm, që qytetarve absolutisht nuk ju është përmisu jeta, është ky po i ministri njëjtë që po fletë, dhe unë mendoj që qeverisja e kalume e lidhjes demokratike në këtë rast, nuk po thom që s'ka bo gabime, sepse ata që punojnë dhe gabojnë, por kam punu diçka për shtetin. Këta për dallim prej të tjerëve dhe prej LDK-s në të kaluarën, këta absolutisht veç po gabojnë dhe absolutisht s'po punojnë. Ju e dini dhe besoj që edhe gjithë qytetarët e dinë që mirëqenia sociale dhe mirëqenia njerëzve, qytetarëve të Republikës Kosovës absolutisht nuk është përmirësuar me qeverisjen Kurti. Zoti Murati në postimet e tij dhe në dekretin e tij thotë se ka ndryshe. Kjo lëvizja vendosje gjithë ministrat e tij dhe gjithë deputatët e tij jashtëzakonisht janë shkëlqyshëm në vjersha, për me recitu vjersha, për me manipulu me qytetarët, por e kanë kotë tani më, se qytetarët janë të e kuptu që 4 vite, absolutisht një përmisim në jetën e tyne nuk është bërë, a është zvoglu shporta familjare, a është zvoglu energjia elektrike, a e kanë pas mirëqenjen më të mirë, a është ndalë fluksi të rinjive dhe të rejave që po elshojnë tani më Kosovën dhe po imësynë Evropët, cila është e rezultati i qeverisë Kurti. Unë jam shumë e lumëtur në qovë se kisha pas mundësi mja përmen një përparem apo një sukses qeverisë Kurti, sepse thjeshtë si deputet e Parlamentit të Kosovës, si përfaqësuese qytetarëve, kisha dashur të bëhet mirë në shtetin tim, por absolutisht shkon në Gjermani, pështjellet me flamurin kombëtar dhe në Kosovë e merr flamurin shtetëror. Dhe tani ku jemi? Çka po don?
ose shka po do me thonë me këtë temë. Realisht i ka prish raportet me gjitha latët tonë, edhe me shtetet fqinë, me Shqiprinë, Malinezi, Macedoninë, dhe ju e dini që ka bo do me thonë zgjedhje kur ka pas në Macedoni, Malzi dhe thjesht në Malzi dhe në Macedoni, se ka ndoshtë me ndërhy edhe me ndiku edhe në zgjedhjet në Shqipëri dhe në Malzi dhe Macedoni, dhe tani rezultatin e ka zero. Unë besoj që kësaj qeverie i doli boja vërtet, i doli ftyra vërtet. Unë gjithmonë kom besu në paftyrsinë e kësaj qeverie, por qytetor...